Një pjesë për cilën keni bërë publike se keni pas ndërhyrje, ka të bëj edhe me thirrjen e kryeprokurorit Lumezi për rastin e intervistimit të dëshmitarit Kadri Veseli, pra kryetarit kuvendit Kosovës, i cili në një deklarim publik në kuvend ka fol edhe për listat edhe për mashtrimet me listat të veteranëve. A mundi më na informu sepse ka mbete pa qartë nëse është intervistu zëti Veseli, a nuk është leju me u intervistu, apo si ka qenë? Po, ashtu është e vërtet sikur në letrën që ju ka drejtuar publikut, me cilën unë kam njoftuar dhe publikun për atë ndërhyrjen e zotit Lumezi në raport me mundësinë e intervistimit të kryeparlamentarit Veseli. Atij është dërguar që se një ftesë dhe pasi ushtar zotit Kadri Veseli vetë atë ditë më ka njoftu se ka një takim me Daniel Server, dhe pasi që ishte në cilësi dëshmitarit njëjtë, si kurse rasti i dëshmitarit tjetër Ramon Rames, i cili e kishte një takim me një general të natës, ja ku më dhamë mundësi, dhe thëtë që ta përfundon dhe në atë takim, mirë po përdalim nga i dyti, pra nga generali Ramon Ramaj, që ose dhe këta është dëshmitarit Ramon Ramaj, cili është intervistu, për shkak të rrethonave dhe presionit edhe atyre që ishin bisedu me dhe për çka ishin interesu zoti Lumezi këtë ashtë kërë ka qenë e pa mundshme dhe të tëftuat për sëri dhe të intervistuat kërë parlamentari. Pra, kryeparlamentari Kadri Veseli nuk është intervistuar nga ana juaj, sepse nuk keni arritur se ta bëni. Pra, e konfirmoj që kërë parlamentari ka qenë zyrën tim, ju ka përgjith të esës, mirë po pastaj për shkak të interesimit, presionave dhe rrethonave që janë paraqit, nuk është i intervistuar. Nuk është intervistu sepse nuk është ftu më, apo nuk i është përgjigjur ftesës më. Po ka qenë e pamundshme, e pa qenë edhe mi dërgu diçka, sepse do thotë veç kërpërgoj Lumezi do të përcjell të situatën dhe ne edhe ashtu shtu në momentin e parë, si do të kishim dërgu një ftesë apo një njoftim, kërpërgoj Lumezi do të ishtë një njoftu më njerë dhe ka qenë e pamundshme, do në të kërë një veprimit.